Nuk është se i qëndron shqyrtimit racional deri në fund. Okej, vetëm ndjes ambasador, do ta jap fjalën pak më vonë sepse kam në një lidhje direkte ambasadoren e Izraelit në Tiranë, zonjën Galit Peleg dhe koha është e limituar në këtë lidhje me Zoomin. Mbrëmë zonja ambasadore. Mirë se erdhët në Now. Faleminderit për kohën. Zonja ambasadore. Mirëmbrëmje dhe faleminderit shumë për ftesën. Zonja ambasadore, çfarë po ndodh në vendin tuaj? Cilat janë informacionet më të fundit që ju keni mbi sulmin e Iranit në Izrael? Çfarë informacione të tjera mund të ndani me ne? Meqense ngjarja është në zhvillim më sipër. Atëherë, ne sa po përjetuam një sulm iranian të rreth 180 raketash të cilat erdhen nga Irani, dhe kjo është hera dytë brenda pak muaj që ne sulmohemi nga Irani. Nga ana personale, unë isha me familjen time në telefon dhe ato ishin në strehat e tyre, por fal Zotit, nuk ka pasur fatalitete mbrëmjen e sotme, dhe ka sisteme sigurie të cilët kanë arritur të kapin në kohë raketat, dhe tani më gjërat janë kthyer pak a shumë normalitetit. Pra i është kthyer jeta normalitetit, qytetarët kanë dalë nga vend strehimet e tyre. Zëdhënës i shtypit lajmëroj se tani më është e sigur që të largohen nga strehat, por duhet që ndrojmë pranë tyre, nëse ndonë dhe gjë. Si që dini ju, ne jetojmë në një periudhë teknologjie shumë të fort, edhe ne mund të marrim informacion me një herë nëse ka ndonjë sulm. Pra njerëzit janë të informuar se mund të largohen nga strehat dhe mund të rikthehen normaliteti. Sigurisht që është natë, tani më është, ka kaluar është diku te 10 e gjysmë dhe njerëzit duhet të jenë në gjumë. Zonja ambasadore, tani e prisnit këtë kundërpërgjigje, si e gjeti Izraelin të përgatitur? Ne po e diskutonim këtu bashkë me të ftuarit e mi. Si e gjeti Izraelin? Ky sulm. Nuk është sekret që Irani ka shumë proksi në lindjen e mesme. Dhe sulmin ndaj Izraelit gjatë dy vitit të fundit nga Hamasi në Gaza, nga Hezbollah në Liban. E dim që Irani është nga pas. Nuk e di nëse ne e dim fix se çfarë do të bënin, por iranianët qërë është vëtë e se asiherë nuk e fshehin qëllimin për të sëlmuar Israel. Dhe qëka t'il dhe bënë bramin e sotme? Ne ishim duke pritu gjithë qka, në shpresonin për më të mirën dhe presim më të keqen. Dhe mendoj se ne ishim gati dhe jemi gati. Dhe thanë që dhe sëlmojnë Izraelin dhe në fakt u paralajmëruan nga francezët, nga amerikanë dhe nga vendet të tjera evropiane. Mjetat ata serisht vendosën që të sëlmojnë Izraelin dhe mendoj se janë të gatshëm edhe të paguajnë me rezultatit, cilë ndo qoftë ato rezultatet.